Prançendra ve Tona kemi hotele çe ofroin şerbime mezbritje për pacienta ton. Këto hotele janë me afërsi 50 deri në 100 metra nga qendra tona. Koordinatorët do t'ju dërgojnë listën o hoteleve që mund të bëni zgjidhje sipas dëshirave ose mundësive tuaja. Gjithashtu pranë hoteleve dhe qendrave tona kemi supermarkete, restorante, kafeteri, dyqane, barnatore, si dhe qendra tregtare si që janë Gjevahiri dhe Kapitoli. Deri sa trajtimi juaj vazhdon, ju gjithashtu mund të vizitoni atraksionet historike të Stambollit si Xhamiat, Kulla e Galates, Ura e Bosforit, si edhe shumë atraksione që vetëm Stambolli mund t'i ofrojë.